Përshëndetje, mirë se vini, flasim hapur në Durrës Lajm. Në këtë episod është special, pasi nuk ndodhemi në studion tonë të zakonshme të Durrës Lajm në Durrës, por gjendemi në kryesinë e Kuvendit të Shqipërisë për një diskutim ekskluziv me nënkryetarin e Kuvendit të Shqipërisë, zonjën Klodiana Spahiu. Mirë se erdhëm, flasim hapur në Kuvendin e Shqipërisë, zonjën Spahiu, dhe sigurisht jeni mike e flasim hapur e Durrësit dhe është kënaqësi të diskutojmë së bashku për disa gjëra të rëndësishme për Shqipërinë. Së pari, Bleti, unë dua të të falenderoj që u morët mundimin edhe që ta organizonim këtë intervistë këtu në kryesinë e Kuvendit. Është një format, jo formati i zakonshëm, siç ti organizon aq bukur debatet me të ftuarit në emisionin tënd Flasim Hapur, megjithatë mendoj që edhe ky format i ri ka një rëndësi shumë të veçantë për një bisedë rreth një procesi shumë të rëndësishëm siç është procesi i integrimit të Shqipërisë në Parlament. Pikërisht, dhe ne menduam një format ndryshe, doktoresh, sepse Durrësi ju njeh si doktoresh Klodi, për shkak se viti 2026 është tetë i rëndësishëm për procesin e integrimit të Shqipërisë në BE. Dhe më duhet të shtoj, doktoresh, që sigurisht informacione ka shtrueshëm, por ndonjëherë edhe qytetarët e thjesht nuk e kuptojnë se ka teknikalitete, kapituj, grup kapituj, pra mund të kalojmë disi ku jemi sot në mënyrë shpjeguese me procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ky proces në fakt kërkon kontributin e të gjithë shoqërisë. Është e vërtet kjo që thatë ju që shpërndarja e informacionit se çfarë ndodh midis projektligjeve që miratohen në procesin në kuadrin e integrimit dhe informacionit që marrin qytetarët është shumë e rëndësishme. Dhe do të mendoja që nëse secili jep kontributin e vet, media, institucionet, qeveria, parlamenti, deputetët të organizuar sipas rajoneve të tyre, mbi të gjitha qeverit lokale, kudo që janë, pra është fjala për bashkitë me të gjithë drejtoritë e tyre, pra në qoftë se ne të kemi një koordinim shumë të mirë midis të gjithë institucioneve, padyshim që dhe informacioni që do të marrin qytetarët do të jetë shumë herë më i madh, por mbi të gjitha dhe i absorbueshëm, sepse për ditë diskutohet që është një proces shumë i rëndësishëm, që do të jetë një proces që kërkon energji shumë herë më të mëdha se sa këto që ne kemi vënë në shfrytëzim deri tani. Njerëzit na e duan këtë proces, pra 90% shqiptarëve e duan procesin e integrimit, por ajo që është e rëndësishme për ne dhe që duhet ta kuptojnë shumë mirë të gjithë deputetët është që vërtet qytetarët e duan procesin, por duan që dhe procesi të jetë në kohën e duhur, pra zvaritja, do të thoja e zvenit këtë dëshirë të qytetarëve për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Në biseda që ne bëjmë me kolegët edhe të rajonit, kuptohet që vendet e rajonit pra e kanë filluar para nesh këtë proces, dhe në procesin e mbylljes së mbylljes së kapitujve janë pak më përpara se ne. Për shembull, Mali i Zi e mbylli një kapitull dje të ekonomisë. Dhe në një bisedë me kolegët, por jo vetëm edhe me të njohurit tanë që janë në vendet e Ballkanit, kuptohet që njerëzit tashmë, qytetarët e thjesht janë të mendimit që po ky proces po zgjat, ne u lodhëm duke e dëgjuar një gjë të tillë. Prandaj ne duhet, siç po punohet shumë intensivisht nga kryenegociatorja dhe nga gjithë ekipi drejtues, kryeministri i vendit, kryenegociatorja, duhet në të njëjtin ritëm të punojë edhe Kuvendi. Duhet padyshim një bashkëpunim shumë i mirë me opozitën, gjë për cilën jam pak skeptike për momentin, sepse në fundit është një proces që e duan, kur e duan gjithë shqiptarët, aty brenda nuk ka më ngjyrim politik. Ne e kemi nisur në fakt punën me 12 nisma shumë të rëndësishme, për cilat është punuar në fund të vitit që shkoi dhe në ditët e para të fillimit të sesionit të këtij viti, dhe fatmirësisht pas një seance shumë të gjatë që u realizua 2 ditë më parë, arritëm që të kalonim një numër shumë të rëndësishëm të nismave që kanë të bëjnë pikërisht me detyrime që ne kemi tashmë të përcaktuara. Pra, në qoftë se
ne flasim për një përmirësim të gjithë ligjeve tona dhe padyshim që ka një program të saktuar të këtyre ligjeve që do të kalojnë dhe që duhet të integrohen tërësisht me Komisionin Evropian, këto janë punë që nuk bëhen pa një koordinim shumë të mirë. Pra, nëse në një periudhë të shkurtër ne do të jemi të detyruar të kalojmë një numër të saktuar që është afërsisht për 2026 100 ligje, kjo nuk është një gjë e vogël që mund të përballohet. 100 ligje shumë. Kështu që të gjithë deputetët janë detyruar që të lexojnë shumë më tepër, të përgatiten, pra të jenë të përgatitur për të punuar me këtë ritëm, siç punuam në fillimin e këtij sesioni. Unë e kuptoj që nuk është e thjeshtë edhe është një mënyrë që nuk kemi punuar më përpara në një ritëm të tillë, por arrihet. Pra, kalimi i shumë nismave, më shumë se sa 10 nismave të barazlefshme me rekomandimet e Komisionit Evropian që kaluam në seancën e fundit, tregon që ne mund t'ja dalim. Por nuk është vetëm kjo, pra nuk është vetëm qëllimi, nuk është vetëm që ne t'i lexojmë, t'i absorbojmë, t'i kalojmë në seancë. Problemi është që si ky proces shkon tek qytetari. Ndaj ne nuk na duhet vetëm puna e deputetit, po duhet edhe Këshilli Kombëtar i Integrimit që ka një rol shumë të rëndësishëm në këtë proces, takimet që bëhen të planifikuara sipas një programi të caktuar të Këshillit Kombëtar të Integrimit janë shumë të rëndësishme, sepse në fund aty janë institucionet që vinë dhe japin llogari për çfarë sipas kapitujve çfarë është arritur, dhe instituti parlamentar padyshim ka rolin e tij shumë të rëndësishëm, Komisioni për Europën dhe punët e jashtme, ku unë jam dhe antare e komisionit, që kalon pothuajse të gjitha ligjet që kanë të bëjnë me integrimin, gjithë drejtoria e integrimit, pra është një proces që kërkon një bashkëpunim të vazhdueshëm. Dhe në qoftë se ne e kemi këtë bashkëpunim dhe një program shumë të detajuar, punën ne do t'ja dalim. Kjo mbetet brenda kuvendit. Tani çfarë mund të bëjmë ne jashtë kuvendit? Se kjo është përfshirës dhe gjithë kontribues. Dhe ne kemi në fakt një plan shumë të mirë për të ardhmen, për bashkëpunimin, pra bashkë me Këshillin Kombëtar të Integrimit, së bashku me Institutin Parlamentar, të mundohemi të realizojmë tryeza të diskutimeve sipas kapitujve të caktuar, pra sipas grupa kapitujve dhe kapituj që janë në secilin grup kapitull, dhe ta fillojmë këtë punë me universitetet, pra me studentët, me të rinjt. Doktoresh kishë fantastike. Ky është hapi i parë. Nuk mjaftojnë vetëm universitetet, duhet shoqëria civile të jetë, duhen ndërkombëtarët, duhen ekspertët e kësaj fushë. Pra, plani është i detajuar, por na duhet ky fillim një herë në parlament që ne të kalonim disa prej nismave më të rëndësishme, që kanë të bëjnë kryesisht me kapitullin e shtetit së drejtës, pra, që është edhe kapitulli më i rëndësishëm, por aty në këto nisma që kemi kaluar nuk kanë qenë vetëm pjesë të shtetit së drejtës, po ka patur edhe një ligj shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me dhunën kundër gruas, kundër dhe dhunës në familje, që ka të bëjë me barazinë sociale, me barazinë që ne po luftojmë shumë për të arritur, dhe mendoj që kalimi edhe i këtij ligji, edhe ligji për barazinë, kanë qenë dy ligje shumë të rëndësishme që e çojnë shoqërinë tonë në një hap shumë më përpara. Ju edhe e keni vënë re edhe në seancat e njëpasnjëshme që zhvillohen në parlament, debati politik shpeshherë është i ashpër, i kalon kufijtë e një debati normal që mund të ketë politika brenda, dhe mendoj që pjesëmarrja edhe rritja e pjesëmarrjes grave dhe vajzave në parlament i ka dhënë padyshim një ngjyrim tjetër edhe politikës shqiptare. Dhe unë besoj që me miratimet ose me
qasjen e re që ka projekt ligji i luftës kundër dhunës nuk është më i fokusuar për shembull vetëm tek dhuna në familje, që është vetëm një pjesë shumë e vogël e dhunës, por del përtej saj, duke përfshirë brenda edhe dhunën digjitale, dhunën psikologjike, por edhe dhunën që ushtrohet ndaj grave në politikë. Tani kjo është një panoramë shumë e shkurtër e gjërave që ne kemi në plan të realizojmë, po unë ju thash që është vetëm fillimi i këtij sesioni dhe uroj dhe shpresoj së pari në bashkëpunimin me opozitën për këtë agendën e integrimit, sepse si forca politike, secila forcë politike ka programin e vet, por kjo agendë duhet na bashkojë. Dhe nëse ne duam që të kemi përmirësime, ashtu si shkërkojmë në zgjedhjet e ardhshme lokale, në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, patyshim që janë shumë të rëndësishme dy reforma, territoriale dhe reforma. Të dyja reforma duhet të shkojnë paralelisht. Doktoresh, ju e përmendët, pra mbi 90% e shqiptarëve janë pro Bashkimit Evropian edhe pro Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jemi vendi me përqeshmërinë, me dakordsinë më të madhe në Evropë, dhe sigurisht edhe nga vendet kandidate patjetër, por në Evropë. Dhe dua të theksoj dhe pajtohem me ju, kjo është një drejtë e paralindur e gjithë shqiptarëve përtej kaheve politike, mazhorancë dhe opozit, pra është tetë e rëndësishme për çdo shqiptar dhe të ardhmen e fëmijëve tonë. Kthehem pak edhe për pak informacion, sepse e mora këshillën tuaj për të transmetuar sa më shumë informacion dhe të bëjmë dhe ne me ndikimin tonë për të informuar qytetarët. Janë 6 clusters, 6 grup kapituj, me secila prej tyre ka ato që quhen kapituj dhe në tërësi janë 33 kapituj. Janë hapur të gjitha kapituj, janë mbyllur në kuptimin e cluster si grup kapitujve, tani çështja të mbyllet çdo kapitull dhe pastaj fillon procesi për antarësimin në BE. E gjitha kjo kërkon punë, si thatë ju, kërkon angazhim gjithëpërfshirës nga kuvendi, shoqëria civile, akademia, qytetarët, bashkitë, kështu me radhë. Për akuisin po punon legislativi, por është përdorur termi 2027. Ja dalim dot. Në fillim të bisedës e përmendëm, në qoftë se ne do punonim me këtë ritëm siç kemi filluar, pra që ju thash u kaluan shumë nisma dhe vazhdojmë me këtë plan që kemi, ato besoj që janë të planifikuara sipas një agjende e cila është dakordsuar me Komisionin Evropian. Pra, çdo projekt ligj, çdo ndryshim që barazon ligjet është dakordsuar me Komisionin Evropian. Prandaj u përmendaj që edhe punën e krye negociatores dhe të gjithë ekipit të saj. Pra, në qoftë se ne e vazhdojmë dhe e mbajmë ritmin, ne do t'ja dalim. Por mbyllja e kapitujve mendoj që është një proces shumë i thellë. Shumë i thellë. Nuk është një proces vetëm i miratimit të ligjeve që vinë sipas një agende që realizon akit. Është një proces që kërkon edhe llogaridhënie nga institucionet që janë në varësi të parlamentit. Pra, është një proces që kërkon edhe mbikëqyrjen që bën parlamenti ndaj gjithë këtij procesi. Është proces bashkëpunimi, pra në qoftë se ne themi që e miratuam, nuk e quajmë të mbyllur kapitullin, përkundrazi. Unë po ju përmend një nga tematikat që është siguria ushqimore, që besoj është një sfidë shumë e madhe për ne. Sepse ti e fillon me procesin ligjor dhe ky proces do të përfundojë te fermieri. Ky është vetëm një kapitull, por që është shumë i rëndësishëm për Shqipërinë, për këtë proces integrimi, sepse siguria pakto siguri ushqimore, padyshim që ne nuk, pra do të mbetemi në një moment caktuar, do të mbetemi blok. Pse do të mbetemi blok? Sepse do të jenë produktet tona që në një moment caktuar do të mund mos t'i përdorim dot as ne vetë, në qoftë se ti do zbatosh legjislacionin që ka Bashkimi Evropian për sigurinë ushqimore.
a do të mundemi ne që këtë proces kaq të ndërlikuar që kërkon një përmirësim me hapa shumë të vegjël të çdo dite, pra duke kaluar nga kjo drejtoria e madhe që themi AKU-ja që ne përmendim shumë shpesh, në një legjislacion të përmirësuar, dhe ky legjislacion nga drejtoritë e tyre të përhapet deri në bazën kryesore që po themi, po marrim rastin e fermerit. Po kjo kërkon padyshim edhe një mbikëqyrje shumë të mirë nga ana e drejtuesve lokal. Ne e dim shumë mirë që pa këtë bashkëpunim me drejtuesit lokal, ne nuk do të realizojmë dot procesin. Pra, në kuadrin e tryezave që ne diskutuam, padyshim që tryezat e organizuara edhe lokalisht në lidhje me përfaqësuesit e bashkive që mbulojnë sektor të caktuar të integrimit, përsëri kjo punë nuk bëhet. Pra, unë e shoh si një proces pak të komplikuar, nëse ne duam ta bëjmë ashtu siç duhet dhe ashtu siç na e kërkojnë. Pra, besoj që ne e dham një shembull si fillohet në parlament, por nuk është ky hapi që do të na çojë deri në fund. Hapi i fundit do të jetë si do ta transmetojmë këtë mënyrë të punës deri në përfundim ose tek përfituesi përfundimtar që është qytetari. Dhe që çdo qytetar në fund të fundit përfaqëson, po themi, një fermer, përfaqëson një punonjës të administratës publike, përfaqëson të gjithë punonjësit që janë në sektorin privat. Pra, unë vetëm po t'ju përmend ndryshimet që kanë ofruar 12 nismat ligjore, do ta kuptoni që janë të sferave të ndryshme dhe që në fund të fundit përfiton kushdo. Kushdo, po. Por ne na duhet shumë punë për ta përhapur këtë informacion, të thjeshtuar. Nuk mund ta kuptojë qytetari ligjin ashtu siç ti e lexon. Duhet një informacion me shumë pak rreshta për ta kuptuar se çfarë po ndodh në media, çfarë po ndodh në sektorin e bujqësisë, çfarë po ndodh në sektorin e forcimit të ligjit, për forcimin e institucioneve të ligjit, të inspektoratit lartë drejtësisë, për marrë një shembull, ose të gjykatave për gjithë ndryshimet që u bën bazuar në kushtetut, por mbi gjitha bazuar dhe në rekomandimet që jep Komisioni Evropian për t'i barazuar këto ligje. Sepse është një nga më të rëndësishmet, sidomos drejtësia, dhe zbatimi i ligjit, lufta kundër korrupsionit e tjerë. Dhe më vjen mirë, doktore Shlodi, që keni të njëjtën qasje dhe jeni në rrugën e duhur. Kjo nuk po i bëj kompliment as pak, po e kam ndjekur të gjithë procesin. Keni një të qasje me metodologjinë e re që po aplikon Bashkimi Evropian në raport jo vetëm me punën dhe legjislacionin, por gjithashtu dhe me benchmarks që një me etapat të prekshme, pra që kalon poshtë deri tek qytetari dhe tryeza diskutimit me grupet e interesi, sidomos me akademinë. Ju përgëzoj për këtë, sepse nga akademia vinë dhe specialistët, vjen ekspertizat të cilët të mos truken më në auditor, vetëm aty, po mund të kontribuojnë për të mirën e vendit, në këtë rast misioni më fisnik i Bashkimit Evropian. Doja të fokusohesha pak në fakt dhe ka agenda kombëtare e reformave 24-27, se ne që nga aty e nisim për të fokusuar tek instrumenti financiar i Bashkimit Evropian. Sepse në fundit ne e dim shumë mirë që është një mbështetje shumë e madhe financiare që na vjen nga Bashkimi Evropian. Është facilitetet për reforma dhe rritje, pra është një mënyrë për të mbështetur vendet e Ballkanit Perëndimor për ekonomitë e tyre, për rritjen e ekonomive, por paralelisht të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Por ky instrument padyshim që kërkon edhe një mbikëqyrje shumë të mirë, sepse në fundit janë para që Bashkimi Evropian i investon në të dyja format, pra edhe në formën e një huaje, por edhe në formën e granteve, por edhe llogaridhënia për këto investime padyshim do të jetë shumë transparencë. Dua t'ju përmend që jo më larg se dje në Komisionin e Jashtëm u kaluan shumë marrëveshje që kanë të bëjnë pikërisht me fondet IPA, me Interregun e fundit 2024-2027 dhe
ne kemi ngarkuar sa spakun si organ drejtues dhe mbikëqyrës të gjithë këtyre fondeve që do të vinë nga Bashkimi Evropian, për të vlerësuar edhe nevojat, kush janë nevojat më të domosdoshme, për të investuar këto fondet Bashkimit Evropian në të gjithë sektorët, pra që ne punojmë paralelisht për përmirësimin e të gjithë sektorëve, në mënyrë që jo vetëm ti kanalizojmë në vendin e duhur këto fonde të Bashkimit Evropian, por jo vetëm ti mbikëqyrim, por edhe të shikojmë rezultatet konkrete në përmirësimin e çdo fushe në fund në momentet e fundit kur këto fonde pastaj vijnë në shfrytëzim nga të gjitha institucionet ku do përdoren. Pra është një mënyrë e re, një qasje e re se si do të shfrytëzohen këto fonde dhe mendoj që rritja ekonomike, e cila është e evidentuar tashmë në Shqipëri edhe nga raportet e fundit edhe nga informacionet e fundit të Ministrisë e Ekonomisë të pak ditëve më parë, rritja ekonomike duhet jetë dhe është e qëndrueshme për të treguar dhe një stabilitet ekonomik të vendit, por kur kjo rritje ekonomike dhe kur këto investime shkojnë paralelisht në të gjitha vendet e Ballkanit që janë në procesin e anëtarësimit, kjo është shumë e rëndësishme. Unë mjafton t'ju përmend për shembull vetëm investimet që bëhen në infrastrukturë, që ajo që është vënë re është që këto investime në infrastrukturë ndërkombëtarisht po bëhen në të gjitha vendet e Ballkanit paralelisht për të forcuar infrastrukturën, komunikimin. Për shëritëzim dhe ekonomik. Patjetër, dhe pa komunikim, komunikimi hekurudhor, por jo vetëm që ne po e shikojmë që Korridori blu gjithashtu. Korridori blu, pra kanë një qasje tjetër për të kuptuar që ne jemi padyshim vendet Ballkanit, por ne jemi një me Europën. Kështu që duke e filluar nga transporti, te rritja ekonomike, te stabiliteti ekonomik, por jo vetëm se kemi dhe stabilitetin geopolitik, ku Shqipëria, ne e dim, ka një rol shumë të rëndësishëm, është pikë kyçe, do të jetë pikë kyçe dhe ka marrë një rol drejtues edhe për vendet e tjera në lidhje me rolin e saj geopolitik në rajon. Dhe është diçka tjetër fantastike që ka ndodhur për Shqipërinë, në aspektin gjeopolitik dhe rëndësinë e Shqipërisë, jo vetëm në Ballkan, Evropë, po edhe më gjerë, më duhet ta përmend doktoresh. Është shumë e rëndësishme për Shqipërinë bordi i paqes. Shqipëria ftohet, Ministri i Shqipërisë ftohet për që një nga vendet themelues të bordit paqes të iniciuar edhe ideuar nga presidenti Trump. Shqipëria është një vend që historikisht e ka dashur paqen dhe që është përpjekur gjithmonë dhe ka luftuar për paqen. Pra ne kemi treguar se sa e mbështesim sigurinë dhe sa duam që të kemi rreth vetes miq për të mos patur konflikte dhe për të qenë përkrahës të paqes kurdoherë. Unë do ta vlerësoja maksimalisht ftesën. Vërtet ftesa është bërë edhe për vendet të tjera, siç edhe e kemi parë dhe dëgjuar dhe debatuar në parlament. Po të mos ishte bërë Shqipërisë, do të ndodheshim para një fakti që ja ne nuk na u bë, gjithmonë po marr shkas nga debatet e nisura në parlament gjatë kalimit, gjatë ratifikimit të kësaj marrëveshje, do ta quaja shumë të rëndësishme. Do të thonin ja Shqipërisë nuk u bë se Shqipëria nuk është një vend i sigurt, se Shqipëria nuk ka partner të fuqishëm strategjik. Alibi të pafund. Po. Në momentin që u bë dhe që ishte ndër vendet e para që e firmosi dhe e pranoi, po pse ju u quat, po pse e reklamuat, pra gjithmonë ka kundër thënie dhe kundër reagime që do të thoja nuk janë gjithmonë të mirë pritura edhe nga një qytetar i thjesht, sepse çdo kush e kupton që ne e kemi dashur, e duam dhe do ta duam paqen, jo vetëm në rajon, por botërisht. Dhe historia ka treguar që të gjithë luftrat e nisura në një vend caktuar nuk e kanë impaktin vetëm tek vendi ku bëhen. E kanë impaktin global. Besoj që kjo ka qenë dhe shtysa kryesore e presidentit Trump për bordin e paqes, që
influenca që kanë organizmat caktuara për paqen nuk është vetëm në momentin e krizës. Pra, është një qasje, është shumë e gjerë. Sepse nëse ne nisemi për momentin e krizës, padyshim që janë organet të caktuara që tashmë e kanë bërë dhe Shqipëria është pjesë e tyre prej shumë vitesh. Ne kemi qenë në Këshillin e Sigurimit dhe kemi treguar, e kryesuam Këshillin e Sigurimit, e treguam shumë mirë se çfarë vlerash ka Shqipëria. Por nuk mjafton vetëm kaq, nuk mjafton kjo, sepse nuk mund të mendosh dhe nuk duhet mendosh vetëm për zgjidhjen e momentit krizës, por ajo që ka rëndësi sot, ajo që ne të shohim për shembull konfliktin Palestinë-Izrael, ka rëndësi se çfarë do të bëhet me këta njerëz që në fundit u përfshin në këtë luftë. Pra, a do të lihen këto njerëz kështu që ta ndërtojnë të ardhmen e tyre, edhe pasi sigurohet paqja? Mund të asigurin, jo, nuk e sigurin, sepse ne, jo në luft, por po themi në kohë paqe, kur ty të ndodh një fenomen që nuk varet nga ty, po varet nga natyra. Në ndodhi ne tërmeti, e përballuam dot ne vetëm, që ishte nga natyra, nuk ishte nga lufta. Pra, a do të bëhet kjo gjë për të arritur normalitetin nga vetë vëndi që ndodhi? Jo, absolutisht jo. Pra, paqja kërkon jo vetëm ndërhyrje emergjente, paqja kërkon mbështetje të njerëzve në nevojë, mbështetje të një vendi që është shkatërruar për tu rindërtuar. Dhe parë në këtë vizion, roli që do të ketë Shqipëria, edhe pse jemi një vend i vogël, ne e kemi treguar në fakt edhe me bashkëdhetarët tanë që janë kudo nëpër botë, që ne jemi njerëz shumë punëtor, shumë të vendosur, edhe në sajt të atyre situatave që kemi kaluar si vend, jemi njerëz kërkues ndaj vetes dhe që investojmë edhe për të tjerët. Duke investuar për veten, padyshim që investojmë edhe për të tjerët. Dhe Shqipëria e ka treguar që këtë gjë e do, stabilitetin në rajon. E kemi treguar me punë, e kemi treguar edhe në sajt të ndihmës që i kemi dhënë vendeve të tjera kur kanë qenë në nevojë, njerëzve në nevojë, e kemi treguar, mund të marr vetëm shembullin e hebrejve, kjo më kujtohet tani për momentin, që fakti që erdhën më pak dhe u larguan më shumë, është një shenjë solidariteti, është një shenjë mbështetje që ne i japim vendeve dhe njerëzve në nevojë. Edhe pse jemi vend i vogël, Shqipëria tashmë ka një rol komplet tjetër si në politikën e jashtme, por jo vetëm në politikën e jashtme, dhe kjo nuk duhet të jem modeste në këtë pikë, sepse e kemi treguar edhe në sajt të vizionit të qeverisë të drejtuar nga Edi Rama, të gjithë qeverive të drejtuara nga Edi Rama, që ne e duam bashkëpunimin, jo vetëm si që thash në rajon, por ndërkombëtarisht, jo vetëm pra të dy partnerët tanë strategjik, edhe Europa, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kudo që t'jeti nevojshëm bashkëpunimi, ne do t'a duam, sepse ne po shohim që paralelisht ekonomit edhe për te Europës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ecin shumë shpejt. Kështu që ne e duam, duke dashur të forcojmë vendin ton ekonomikisht, padyshim që bashkëpunimi është i mirëpritur me të gjithë. Do të fokusohem edhe një herë tek bordi i paqes, sepse jemi anatemuar edhe në pikën e investimeve që do të paguani para, fillimisht nuk është kërkuar një gjë e tillë, ne do të jemi duke qenë antar aty, padyshim që ti do t'japësh vizionin tënd për paqen dhe do të jesh pjesë e planeve të paqes të ardhshme, fillimisht siç e dini në Palestinë, por jo vetëm, sepse ne e dim që lufta është aktuale edhe në Ukrainë dhe ne kemi qenë pro vendeve që padrejtësisht janë luftuar, nga vende që e quajnë veten më të fuqishëm ekonomikisht dhe ushtarakisht, por në qoftë se zgjuarësia dhe bashkëpunimi dominon, tregon që edhe vendet vogla, me fuqi jo shumë të mëdha ekonomike, mund të jenë të rëndësishme në këto borde. Besoj që këto borde janë të përjetshme dhe duke qenë të tilla do të influencojnë për paqen kudo në botë. Zënë Shpahiu,
folet me pasion për procesin e integrimit, për rolin e Shqipërisë në bordën e paqes. Ndjeni krenare që ndodheni në këto momente realisht të mirë pranuara nga të gjithë që janë momente historike për Shqipërinë në pozicionin e ri që keni marrë? Unë në fakt nuk e kisha menduar këtë pozicion, me thënë drejtën, kam shumë vite në parlament. Ky është një pozicion shumë sfidues, sepse ndoshta ka qelluar edhe fati që jemi në një vit shumë të rëndësishëm. Se 2026 është vit shumë i rëndësishëm. Jo vetëm kalendarik, por në procesin e integrimit është shumë i rëndësishëm. Dhe është dhe nder, por mbi të gjitha është një detyrë që unë do përpiqem që të bëj më të mirën e mundur, vetëm asnjëherë nuk bën dot gjë, parë në syrin e bashkëpunimit, kam filluar të kërkoj bashkëpunimin e të gjithëve, jo vetëm aktorëve brenda kuvendit, por edhe faktorëve do të quaja faktorëve të rëndësishëm siç u përmenda që kanë të bëjnë me procesin e integrimit. Do të kërkoj padyshim dhe jam e nderuar që të kërkoj dhe bashkëpunimin tuaj, sepse e di që keni një rol të rëndësishëm edhe në atë çfarë ju përfaqësoni në qytetin e Durrësit. Ta fillojmë së pari me qytetin ton, ta fillojmë së pari me do të thoja bashkëpunuesit më të rëndësishëm që është universiteti dhe studentët, sepse qasja e tyre duhet jetë një qasje e re, duke patur ju një rol të rëndësishëm, pra jo vetëm në Universitetin e Durrësit, por zëri qytetar tek ju është shumë i përfaqësuar. Ne do ta fillojmë nga ju dhe kështu ta përhapim si val deti, meqense vim dhe nga deti. Qofse arrim të në Durrës, pastaj do ta marrim si shembull edhe për qytetet e tjera. Ju përmendët detin, qytetin, deti më i bukur në botë, me perëndimin më të bukur në botë, dhe qyteti ynë i dashur, aq i mrekullueshëm që është Durrësi, dhe Durrësi është krenar, jam i sigurt, për ju që përfaqësoni edhe në këtë ofiq në Kuvendin e Shqipërisë. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë, ju urojm suksese dhe u përmbyllshin këto momente historike për Shqipërinë tonë. Faleminderit. Faleminderit.